Një aksident është regjistruar sot në Piskupat, në afërsitë të qytetit Pogradecit, ku një furgon ka dalë nga rruga. Paraprakisht dyshohet se shkaku i aksidentit mund të ketë qenë lagështia në rrugë, e cila ka ndikuar në humbjen e kontrollit nga drejtuesi i mjetit. Forcat e policisë kanë bërritur menjëherë në vendngjarje për të hetuar shkaqet e sakta të aksidentit dhe për të menaxhuar trafikun e krijuar. Ndërkohë, zjarr fiksa ka ndërhyrë për të larë vajin e derdhur në rrugë për të shmangur rrezikun e ndonjë aksidenti tjetër. Fatmirësisht, deri më tani nuk raportohet për të lënduar, ndërsa hetimet po vijojnë për të zbardhur rrethanat e plota të ngjarjes.